Presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko konfirmoi mbrëm se në javën e parë të muajit qershor do të qëndrojë në Paris në ceremoninë e përvjetorit të ditës D, dë, ndërsa ka shtuar se aty do të takohet me presidentin rus Vladimir Putin. Poroshenko ka pranuar të mërkurën ftesën nga presidenti Fransuz François Hollande për të marrë pjesë në këtë ceremoni ku pritet edhe pjesëmarrja e liderëve të tjerë, siç janë presidenti amerikan Barack Obama, kancelarja gjermane Angela Merkel e të tjerë. Shtëpia e Bart ka njoftuar disa ditë më parë se Obama nuk ka në axhendë të takohet me presidentin Putin. Presidenti i Francës François Hollande ndërkohë pritet që të realizojë një takim me presidentin rus. por Putin, ky do të jetë takimi i parë me një lider perëndimor që nga aneksimi i Krimes nga ana e Rusisë.